Selam aleikum. Aleikum selam wa rahmetullahi wa barakatuh. Mashallah, ditë bajrami. Po, ditë bajrami. Jo, Haxhi Bekteshi. Haxhi Bekteshi, si ke punë? Elhamdulillah. Si ke kalu sot për bajram? Elhamdulillah. A më ndala me Haxhi Bekteshin për me tregu se i ka disa vite. Sa vjeçar është? Sa vjeçari? Sa vjeçar, a ban me tregu sa vjet? Unë, I ki jo, jo. 78. Mashallah. Me prejardhje nga Kosova. Mashallah. Në lagjen tonë jeton. Zoti e rujt. Po. Ama din me e bojt vete dhe pse i ka 78 vite. Po, mashallah. A e ishe me bo mo bajram? A ishe me bo bajram? Kjo është po, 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 në zeka. Me ti, plus ka qenë itikaf. Itikaf. 10 net po, 10 net. Shpesh do më thonë, se sa vjet hin në itikaf? Që ti ka të jetë, Se 3-4 vjet rend. Një vjetë vëmë Po, itikaf do më thonë për ata që nuk e kanë për hatër, 10 netët e fundit Nuk del për xhamie. nuk del për xhamie po. Me që adhuron Allahu. Vetëm adhuron Allah, Allahu subhanahu wa taala deri ditën më Natën e Bajramit. Po, Natën e Bajramit. Mashallah. Allahu i shpërbleft. Zoti i shpërbleft edhe ju i nderuar. Faleminderit. Një vjetë jam po këtu, një vjetë. Atje, atje fol më atë. Një vjetë jam po këtu, Po. e po kushtet nuk e ka. Ma Po. Po do ma mire, ma mire. Atje mbyllje, dhe kuvatile, në vjetore. Po do po. Ma kushte më të mire. Kushte më të mira. po. Allahu i shpërbleft Haxhi. Selam aleikum. Pejgamberi, pejgamberi Sallallahu alaihi wasallam, se që në djetë, në Ramazan, ka nejtë do për grave, ka nejtë në itikaf. Mashallah. Na jena të qyrë rrugën e pejgamberit të hirë. Mashallah. Selam aleikum të. Sa për informat, xhamat të lloj-llojshëm kena këtu, Po alhamdulillah. alhamdulillah. Zoti i rujt, selam. Amin. Selam aleikum.